Publicisti Milej Mela u shprej se nuk e kupton se si Kosova pranon të dialogoj me Serbin kur presidenti Vucic dhe kreministre Brnabic në vazhdimësi deklarojnë se nuk e njojnë Kosovën si shtetë të pavarur. Ata të dy nuk kanë lënë dalje publike pa deklaruar se Serbia në asë një rëthan dhe asë nuk të ta një Kosovë në shtetë dhe bëjmë presion për implementimin e asociacionit të komunave me shumit serbe. Duke përmendur disa draftet asocioneve që po qarkulloj në media dhe teksa qeveria e Kosovës ende nuk ka publikuar zyrtarisht asgjë për këtë qështje, ne e latha se ka shumë djallë zimbi raportimet pasi i posbute termi kompetenca ekzekutive në vetë menajim. Gjithashtu a i thasë është e dhimshme që tani nuk diskutohet a do të keda stacion, por si do të duket a i dhe për këtë fajsoj politikanët e opozitës. Tani nuk shtrot më qështja duhet keda stacion apo jo, që për mua si që kam thënë në të shkuarën, është vrasës i pavarësis Kosovës, por si do të jetë a i. Kjo është e dhimshme. Nërko politikanë naiv apo të shantajuar të opozitës Kosovare, vazhdojnë melodin e vjetër se Kosova e ka detyrim asociacionin. Për një qështë i kajtë rëndësishme, të pakte në lita politike dhe kuvendi i Kosovës duhet me pa tjetër jo vetëm të kishin djeni, por të kishtë një debat me themel rreth kse qështje. Fakti që drafti mba e sekret do të thot që në ato bisedime, apo draft statut ka lëshime nga e Kosovës. Të pakte kjo është logjika dhe frika dhe dyshimi unë, vlerësoj publicisti duke kërkuar të ketë marveshje me spozitës dhe opozitës për qështje etiket Kosovës si është rasti asuacionit.